gjatë një jave, si rezultat i shtimit të kontrolleve dhe falbashpunimit me qytetarët, të cilët kanë denoncuar në numri 111 dhe komisariatin digital, shkeljet e konstatuara nga shërbimet të policisë rrugore janë arrestuar 5 drejtues mjetesh, 3 prej të cilve për veprën penale drejtimi automjeteve në mënyrë të parregullt dhe 2 për veprën penale shkelje rregullave të qarkullimit rrugor. Gjithashtu mësohet se janë pezulluar 49 leje drejtimi, nga të cilat 4 leje drejtimi automjeti nën efektin e alkoolit dhe 45 për drejtim automjeti me shpejtësi te normës e lejuar. Shërbimet e policisë rrugore mësohet se kanë vendosur 1356 masa administrative për shkeljet, 324 masa administrative për parakalim të gabuar, 40 për përdorim të celularit gjatë drejtimit të mjetit, 115 për mospërdorim të ripit të sigurimit dhe 43 masa administrative për qarkullim me shpejtësi mbi normën e lejuar, 277 masa administrative për pushim mjeti në kundërshtim me sinjalistikën rrugore, 2 masa administrative për mungesë të siguracionit të mjetit, 11 masa administrative për mosvendosje të kastës mbrojtëse, 544 masa administrative për shkelje të tjera të kodit rrugor.